Rama Blinken nënshkruaj marrëveshjen mes Shqipërisë dhe SBA-s për teknologjinë 5G. Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë nënshkruar një marrëveshje të përbashkët për teknologjinë 5G. Marrëveshja është firmosur në Bruksel nga Kryeministri Edi Rama dhe Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken. Sekretari Blinken: Faleminderit shumë që jeni sot këtu, por çka është më e rëndësishme, faleminderit për punën që kemi bërë së bashku. Mendoj që kemi dhënë një shembull shumë të fortë për të tjerët sot për nevojën për të siguruar që kur bëhet fjalë për jetët më të ndjeshme të teknologjisë që kemi, të punojmë me shitës të besuar dhe mendoj që kjo është shumë e rëndësishme. Dhe një mesazh shumë i fortë për t'i dërguar të tjerëve dhe ç'është më e rëndësishme, jemi mirënjohës për punën që SBA dhe Shqipëria kanë bërë së bashku. Përfshihet edhe stërvitjen Defender 21, që është përmbushur me kaq shumë sukses. Presim me padurim që të merrni vendin tuaj në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Kemi shumë punë të mira për të bërë edhe atje, dhe në të gjitha aspektet, ky partneritet po bëhet më i fortë dhe më i thellë, dhe ne vlerësojmë shumë leadershipin tuaj për ta bërë këtë. Kryeministri Rama: Për mua dhe për ne në Shqipëri është një moment shumë i rëndësishëm, sepse, siç besoj ju e dini, kemi ndërmarrë këtë nismë nga ana jon që prej disa vitesh, dhe duke ju kërkuar edhe të tjerëve që të bëhen pjesë dhe të gjithë të bëjmë përpjekje për një korridor të sigurt komunikimi dhe për ta vënë këtë korridor të shumë shërbimeve kritike në duar të institucioneve shqiptare, që të mos lejojmë të kompromentohet nga aktorë të tretë. Shpresoj që së bashku ne të mund të bindim edhe miqtë e tjerë në rajon. Sekretari Blinken: Ju po vendosni një shembull mjaft të mirë. Jemi mirënjohës që ju kemi aleatë.